Dashi, Pasioni yt ndizet shpejt sot. Një bisedë e thjeshtë mund të të kthehet në një flirt të fortë. Në çift, partneri kërkon më shumë vëmendje. Demi, Romanca vjen përmes gjesteve të vogla. Një përqafim, një darkë intime ose një surprizë e ëmbël mund të të ngrohë zemrën. Binjakët, Fjalët e tua sot kanë magji. Një mesazh romantik ose një rrëfim ndjenjash mund të të prekë shumë. Gaforrja, Je ndër shenjat më romantike të ditës. Emocionet dalin në sipërfaqe dhe zemra jote kërkon afërsi të sinqertë. Luani, Sot tërheq vëmendje pa u menduar. Admiruesit shtohen dhe një person mund të të kthejë një kompliment që nuk harrohet. Virgjëresha, Romanca vjen aty ku nuk e pret. Dikush mund të surprizojë me një gjest të vogël shumë të ndjerë. Peshorja, Je ylli i dashurisë sot. Aura jote romantike dhe elegante të bën të parezistueshëm. Akrepi, Intensiteti yt emocional është i fortë. Një natë pasionante ose një afrim i thellë është shumë i mundur. Shigjetari, romanca për ty sot lidhet me spontanitet. Një takim i papritur mund të ndezë emocione të bukura. Bricjapi, sot je më i hapur emocionalisht se zakonisht. Dikush mund të të shohë anën tënde më të butë dhe romantike. Ujori, dashuria vjen ndryshe për ty sot, përmes surprizës, humorit, një energji elektrizuese. Peshqit, ëndrra romantike mund të të marrin formë. Një moment i bukur sentimental do të të mbushë me emocione.